në Shqip përshkruhet si magjepsja, në anglisht përgjumje. Ndërkash, kuptimi i përgjithshëm është ai të pavetdijshmes. Hipnoza nis me daljen e njeriut nga shpella, për të kthyer në kthinat e mendjes së vet. Fuqia që Bart e ka bërë që për një kohë të gjatë të bashkëtoj me mistiken dhe të mbinatyrshmen. Dhe vetëm në 400 vitet e fundit, ka arritur ta bëj kapërcimin nga të shenjtë fenomen mjekësor në parim të psikologjisë. Hipnoza është një gjendje normale e qenies njerëzore. Në momentin që ne flasim të dyja, valët e trurit janë në nivelin beta. Por në çonse unë do filloj, do vazhdoj me shumë qetësi, edhe pse ne do të kemi të dyja sytë hapur, unë mund të vendos valët e trurit tënd në gjendjen alfa, ku ti je më qetë, më relaksuar dhe ajo pjesë e trurit që është më analitike fillon edhe zvoglohet dhe ti vazhdon të relaksohesh. Po sërish ne i kemi të dyja sytë hapur. Valët e trurit pra tham janë në gjendjen alfa. Nëse do vazhdoj më thellë dhe unë do të kërkoj që ti mbyllësh sytë, do kalojmë në gjendjen delta. Dhe kështu, që një njerëzore relaksohet, mbyll sytë dhe në atë moment hyn hipnoterapisti që punon me një shqetësim të caktuar të pacientit. Ndryshe nga që mund të mendohet, hipnoza përdoret kryesisht në rafshin terapeutik. Hipnoterapia klinike mund të përdoret në rastet për trajtimin, si që theksova, të një shqetësimi apo të një problematike që ka pacienti, që mund t'jetë gjumi, që mund t'jetë një lodhje, nivellet më të larta të suksesit i ka të fobit, të ankthi, të qërglimet seksuale, të belëzimi, të shqetësimet që mund të kesh në jetën e përditshme, të themi në normalitet. Por, me gjithë se mund të kenë nevoj ose të kenë dëshirë, jo të gjithë mund të hynë në një seancë hipnoterapeutike. Nga epilepsia nuk do të kërkoj këtë gjendje. Dikush që ka dëmtim truri, dhe njerëzit të cilët janë të diagnostikuar nga ekspertët e shëndetit mendor që vuajnë me element dhe kanë element psikotik. Janë të tjerë specialist edhe të tjerë profesionist që meren me këtë drejtim, por po flasim për në Shqipëri, që këta janë personat të cilët nuk duhet të kërkojnë asnjëherë hipnozën. Për te frikës rreth hipnozës, ekziston edhe frika e mbetjes në hipnoz. Askush nuk ngelet në hipnoz, lutem të hiqet kjo frikë, dhe në rastet kur personat e tjerë e keq përdorin hipnozën, keq përdorin teknikat dhe i manipulojnë njerëzit që i lënë në një gjendje të tillë për shumë vite të besojnë se kjo gjë do ndodhi. Por askush nuk mund të ngelet në hipnoz. Është gjendje e normale e trupit ton dhe e trurit ton. I vetmi rrezik i vërtet nga hipnoza, sipas hipnoterapistes, mund të jetë shtirja dhe mashtrimi nga ata që e kryejnë hipnozën. Ka njerëz të cilët përdorin teknika manipulimi për të përfituar vetë ose për ta bërë personin që të besojë se diçka po i bën apo diçka po i ndodh. Me këtë lidhet edhe nisma e fundit e saj, mësimi i teknikave të komunikimit hipnotik. Përmes atyre teknikave mund të arrihet komunikimi hipnotik dhe të mbrohen edhe njerëzit edhe hipnoza.